Ndërruar miq, pas rubrikës së fëmijëve, jemi kthyer në studio për të vazhduar pjesën e emisionit të mëngjesit. Tashmë e dini që minutat në vim nuk do të jem vetëm dhe me mua do të kem gjithmonë një të ftuar, me cilin do të bisedojmë për tema të ndryshme. Me mua në studio sot i ftuar është zoti Azem Lika, përfaqësues i fabrikës së lëngjeve Shendi. Mirë se erdhe zoti Lika në emision. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën që më keni bërë. Faleminderit që keni gjetur kohë edhe të vini edhe për ne edhe për shikuesit dhe të bisedojmë pak rreth kompanisë së parë të lëngjeve në Kosovë. Na flisni pak për fabrikën Shendi, si është krijuar, që sa vite? Pa, kompania Shendi është formuar që nga viti 1990, për 14 maj, ku kemi filluar me tre punëtorë, dhe më ndej krahas zgjerimit të veprimtarisë kemi shkuar duke i zgjeruar kapacitetet, linjat e prodhimit. Fabrika para lufte ka filluar me 4 brende, kola, limon, orange dhe sprite. Mirë po gjatë kërkesave të kërkuara para luftës, ata filluan të kërkojnë edhe disa brende tjera dhe filluan edhe me linja të reja, me linja automatike. Krahas këtyre prodhimeve, mbas lufte, filluam u formuam si organizat shoqëror, si organizat prodhuese për eksport dhe import. Aty filluam për me instaluar edhe disa linja të reja, ku filluam instalimin e linjes me 32 koka, instalimin e linjes me 22 koka për në petë. Mirë po, gjatë viteve, në 2002, filluam të prodhojmë edhe prodhimin e dioksidit të karbonit, ku jemi prodhues të vetëm në region për prodhimin e dioksidit të karbonit CO2-shit. Një sasi të këti prodhimi e konsumojmë vetë, kurse sasin tjetër kemi për blerësat të tretë. Ndërsa, mbas këti prodhimi filluam edhe një linjë tjetër dhe një objekt tjetër dhe u transferuam nga Kaçaniku në Kllokot, ku është si region për njojën e ujit mineral, termo dhe mineral. Aty kemi filluar edhe dy linja tjera, kemi instaluar ku kemi prodhimin e pijeve të ujit mineral edhe natural. Dhe po flasim gjithmonë për kompaninë Shendi dhe produktet e fabrikës suaj. Ju përmende që para luftës keni pas 4 brende dhe më pas jeni zgjeruar dhe keni filluar edhe me linja treja, produktet treja. Cilat i konsideroni ju produktet kryesore të fabrikës suaj? Produktet e reja që kemi startuar tash në fabrikën e re në Kllokot që jemi instaluar, aty janë produktet uji mineral jeta, uji natural jeta dhe uji i mirë 2 litrësh mineral dhe natural. Kurse më vonë kemi instaluar edhe vijën tjetër për prodhimin e lëngjeve naturale të pemve me brend të cilët quhen Best. Best kola, Best orange, Best liman. Mirë po ma vonë filluam të prodhojmë edhe lëngjet e frutave, tuti fruti mol, tuti fruti pjesht, tuti fruti vishnje, borovnic, gjus dhe multivitamina. Dhe një përmendit për gjitha ta që nuk e kam pas të ditur që kompania Shendi, realisht funksionon që nga vitet e 90, a kështu që i bie që ju keni qenë në treg para dhe pas luftë, cilat kanë qenë sfidat e fabrikës suaj? Po, na kemi filluar para luftës, kur i regjimi sërb neve na dëbuan, 4 vlezër e ishim dhe 8-4 u largoam nga puna. Vllau i madh ka qenë i doktor i teknologjisë dhe me mendimet e tia, filluam Ismail Lika, filluam të startojmë me prodhimet e 4 brendeve në fillim me makina gjysmë automatike. Mirë po, sfida ka qenë jashtëzakonisht të mëdhaja, sepse në atë kohë dihet se regjimi sërb si na kanë kontrolluar dhe nuk na lënë të punojmë fare. Mirë po, falë qoftë profesionalizmit të teknologut Ismail Lika, ai u balafaqua me gjithë inspektoriatin, fytën fyt, dhe me aftësitë e tij nuk kanë arritur të na dëshkojnë asnjëherë. Tash mbas luftës sfida tjera kanë qenë në për sfida financiare, mirë po tash pagës ma letë frymosim, se nuk kemi kush që të na pengoj në prodhim. Tash jemi zgjeruar me të madhe, kështu që tash kemi 72 punëtorë në këtë veprimtari. Kjo është që e mirë.
Dhe ju përmendet produktet që vazhdimisht i sillni në treg, ju keni nxjerrë në treg një produkt të ri të paprovuar më parë. Le të flasim për këtë produkt pak. Po, faleminderit. Ne kemi filluar gjithmonë të angazhuar që t'ju afrojmë konsumatorëve gjithmonë një produkt të cilën me të vërtetë duhet të ndjejë një farë freskie. Ne kemi filluar që një vit më parë duke punuar në laborator me këtë produkt i cili quhet Jeta Limeto Kivano Sensation. Ky produkt përbëhet nga uji mineral i cili vetë toka e Kosovës, toka e Kllokotit e ka ujin termomineral dhe ne me atë produkt kemi arrit gjithmonë kemi hulumtuar çka të prodhojmë. I vetmi produkt çka duhet të prodhohet nga ky termomineral uji është Jeta Limeto Kivano. Ki përbëhet nga uji mineral nga një frut limeta e cila është e njoftur në treg si limon i gjelbërt. Mirë po, në të është kombinim i kivanos. Kivano është një pemë tropikale e cila jep një farë freskie në kohën, sidomos në sezonat verore. Është një pije shumë e lezetshme, shumë freskuese, çka nuk ka në region. Të vetmit na çka kemi filluar tash në region, është Jeta Limeto Kivano. Ky produkt përmban në vete edhe një sasi të sheqerit, çka do të thotë, është si lëng shtes, mi po mund të konsumohet edhe si uji freskues. Zoti Lika, si e keni menduar të lansoni në treg këtë pije? Po këtë pije kemi menduar të lansojmë me anë të reklamave, me anë të promovimeve, me anë të fletushkave, me anë të degustimeve në përsheshe, në për drejt për drejti të konsumatorit, se tash për tash ki produkt është i pa njoftur. Hezitojnë njerëzit, konsumatorit, hezitojnë se çfarë produkti është. Për atë në na kemi filluar të japim një farë gratisi edhe në promovime. Kemi morë një staf prej tre punëtorve edhe non stop shkojnë gjatë pikave kyqe dhe në për qendra ku janë, shpërndajnë falas, vetëm për të degustuar konsumatorit dhe për të shijuar. Edhe me të vërtet, ja vlen kjo për të degustuar se mos të morin një produkt që ka nëse nuk i pëlqen shije e parë, nuk ka nevojë të morin edhe të lojnë në shpi ashtu, se kjo është i hargjim i parës kotë. Mirë po besoj si gjdo kush ka e shijon këtë produkt, nuk ma mërmenja si do të largohet nga ky produkt. Edhe me siguri se atër do të fillojnë dhe do të konsumojnë. Mirë po falë këti produkti kemi bo në një analizë 6 mujore në laborator, që ka konstatojmë se fiziko-kimik, mikrobiologik, ke produkt ka shkuar, kemi përcjellë sikur një foshnë që e përcjellë një nën gjatë rritjes që ashtu edhe na deri sa kemi lansuar këtë produkt. Çka do të thotë na garantojnë për çdo cilësi për këtë produkt dhe njëkohësisht është produkt që ka nevojë secili konsumator ta përdor, se i ka mineralet e tij që me të vërtet çdo njeri ka një mineral i mungon kurse ky produkt i ka gjitha mineralet që i nevojiten një organizëm të njerëzit. Zoti Lika, a keni pas mundësi të deportoni në tregje jashtë Kosovës? Po, në tregje jashtë Kosovës kemi pasë, po kemi quen në Macedoni, në Shqipëri, tash, po e baj haptas, jemi ka e pregaditmi një kontingent për Afrikë në shtetin Gjynej. Kjo është një gjë veni. Tash po e baj haptas tash. Urime, Zoti Lika, sepse të deportosh në vendet larta, vërtet është e vështirë, por njëkohësisht është gjë e mirë, jo vetëm për ju, por për gjithë ekonominë kosovare. Po, e vërtet është, sepse tash me fillimin e eksportit në Gjyne, atër me siguri do të zhanon edhe fuqia punëtore, do të zhanon tarnat personale, do të rrisin e kështu që edhe ekonomia vendore do të ketë. Se e vetë një gjonë që ka i nevojitet ekonomisë kosovare eksporti, se vetëm me shiten vendore nuk munden të mbulojnë gjitha fabrikat. E vetë një gjonë është eksporti që ka munden me të dalim jashtë. Zoti Lika, faleminderit që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit, unë ju uroj
të keni edhe sukses dhe konsumatorët vërtet të ndahen të kënaqur nga lëngu i ri që e keni lansuar në treg, cilin e provuam pak më parë dhe vërtet ka një shijet jashtëzakonshme të nderuar shikues. Mos hezitoni, ju keni mundësinë të provoni këto pije gratis në sheshin e Shatërvanit, ku edhe jepen për degustim këto lëngje cilat përmbajnë vete gjitha minerale që i nevojite një organizmit të njeriut dhe cilin mund të marë me një pije të vetme. Zoti Lika, faleminderit që gjetët ko për emision në mëngjesit. Faleminderit edhe për juve dhe ju përshëndet gjithë stafin e TV Opinionit. Faleminderit shumë të nderuar miq, që të kthehemi vetëm pas pak në studio. Ai shfarë pijin, kora nësi për shëndetin tonë të përgjithshëm dhe orak. Andaj, unë e kam për zhjithën time. Bashkohu edhe ti me miliona njerëz që kujdesen për shëndetin e tyre. Jetasin. Bashkohu edhe ti me miliona njerëz që kujdesen për shëndetin e tyre. Jeta Sensation me shi Limeta dhe Kivano, pije freskuese.